Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Një gjusë më limoni dhe një luke sodës bukës bërnë mrekulli në shëndetin ton. A e keni ditu përfitimin që sil konsumi i limonit me sodë të bukës, me ndohë se kombinimi i të dyjave është shumë efektiv për të ullur qelizat e kancerit dhe që t'i shduk ato. Pra sot ne do të do t'ju tregojmë se si mund të përfitoni nga këj kombinim i dy përbërzve. Në këtë pje nuk e gzisto në reziku i efekteve ansore. Gjithashtu këta dy përbërës mund të bëjnë ndryshimet të më dha pozitive në shëndetin dhe trupin tuaj. Soda e bukës përdore gjerësisht në trajtimin e pjesëve të ndryshme të trupit, si ato të jashtme dhe të brëndshme. Limoni përmban sasi të mëdha të vitaminës C dhe elementet të tjera të domosdoshme për trupin e njeriut dhe që konsiderohet si infuzion natural. Përfitimet të kombinimit të sodës së pjekjes dhe limonit. Alkalizimi i trupit përzirja e limonit dhe birë karbonatit të natriumit, bën alkalizimin e organizmit. Kjo në andimon për të luftuar acidozën, që mund të ndodhë kur veshkat nuk heqin mjaftuashëm acid nga trupi, ose në anën tjetër edhe kur trupi prodhon shumë acid. Prandaj është një ilaq i shkëllqyëshëm për veshkat, letëson punën e tyre, gjithashtu ndimon në qelmimin e trupit dhe djegjen e dhjamit. Dimon sistemin tretës Ju tashmë e dini se limoni, dimon sistemin e tretjes. Pak sot buke, dikon shumë pozitivisht në sistemin ton të tretjes dhe e bën të funksionoj më mirë. është anti i mirë që lufton edhe fryërjen. Pastron mëlqin dhe rritë energjin. Këj laqi mahniqëm mund të pastroj mëlqin dhe gjithashtu mund t'i apë trupit një dozë të mirë të vitaminës C, kaliumit dhe antioksidantëve. Pra mos arroni të filloni ditën me këtë i laqë, do të ndjeni të freskuar dhe plot energji gjatë gjithë ditës. Gjithashtu kjo përzirje dikon në ulljen e nivellit të kolesterolit të keqë dhe përmjërson shëndetin ton kardiovaskular, Përbërsi që do t'ju duhen janë një lukë gjele, sot buke, një got gotuj dhe lëngu në gjysmës së limonit. Përgatitja, në një gotë me uj e hidh një lukë sot të bukës dhe e përzini mirë. Pastaj nga gjysma e limonit e ndrydh gjithë lëngu në gotë me uj dhe sot buke. është rëndësishme që kjo pije të pijet me stomakun bosh dhe të përsëritet një javë. Pas një jave duhet të pushohet dy javë të tëra dhe pas taj mund të përsëritet i njëjti cikl. Aciditeti i limonit mund të jenë doshta i dëmshëm nëse të prohet. Për këtë rësue duhet të ndisht një këshillat e përmëndura. është të rëndësishme që kjo pje nuk ka efekte ansore dhe përveç përfitimeve të tsekura, me ndohës të lufton edhe të moret uj, sot buke dhe limon, kura që lufton problemet tona shëndetsore më shqetësuese. Brezat të tërë e kanë përdorur sotën e bukës si një kur naturalë për shumë probleme shëndetsore. Njërëzit e përdorën sotën e bukës për të zbutur simptomat e urthit apo për të zbardhur dhëmbët. Studimet të fundit shkencore kanë zbuluar se soda e bukës përmbën një ndim efikase kundër së mundjeve autoimunitare si që është artriti dhe rheumatizma. Eksperimentet e kryra nga shkencëtarët e Universitetit Augusta në Gjorgja të shteteve të bashkuara në rezultate komplekse. Si pas të dënave, soda e bukës ndikon të këtë qelizat mesotheliale duke ndihmuar trupin që të jetë në stul, duke bërë që reagimet agresive të imunitetit të jenë të panevojshme. Qelizat mesoteliale përbëjnë shtresën e organeve të brendshme dhe indeve të ndryshme. Soda e bukës e nxit stomakun të prodhoj më shumë acid gastrik, i cili përshpejton tretjen. Nga ana tjetër, soda e bukës që të son qelizat mesotheliale të kshpretka dhe nuk i lëtë reagojnë negativisht. Nëse ju jeni duke ngrën një panine, falsto dësë të bukës që lizat mesotheliale mësoj se kjo panine është ushqim dhe jo një infekcion bakterial. Në këtë mënur këto që liza nuk aktivizojnë ruazat e bardat të gjakut që të hidhe në sulm. Rezultatit e eksperimentit janë shumë shpresë dhënëse dhe përveç këtyre sëmundjeve mundjeve, përfshin edhe artritin. Një së mundje inflamatorë që drobit një Të shumë janë ata që e kanë qua të urtonikun e, e sodës të bukës me limon një kur të mrekullueshme. Limoni është i fuqishëm kundër baktereve dhe mikrobeve. A i ndimon në regullimin e tensionit të gjakut, lufton stresin, Soda e bukës e kulibron nivellet e pH-it që e bën të pamundur progresin e sëmundjeve. Për të përgatitur një lëngë të tilë, përzini një lukë gjele me sot buke, një gotë me ujë dhe lëngë e një limoni. Lërë një lëngë të qëndroj gjatë natës dhe pjeni në mëngjes për parës të të hanjë ushim. Kytonik do të pastroj sistemin tretës dhe do të balancoj pH-in ju mund të pini një gotë për para se të flini gjumë. Soda e bukës përmban shumë sodium, ndaj mos e të proni. Nëse vuani nga së mundit e mëlqis, veshkave, tensioni i gjakut, apo edema, atëherë nuk duhet të pini uj me sot buke. Mos të pini tonikun nëse jeni shtatë zën ose lehon. Fëmijet në në mosh 5 vjeqë nuk duhet të pini uj me sot buke. Nëse pini ilaçe, mos pini ujë me sodë buke. Mos pini tonikun nëse jeni me stomakun plot. Ky lëng ju bën të ndiheni më të etur. Ujë me limon dhe sodë buke është ilaçi më i shkëlqyeshëm për shëndetin ton. Limoni është një frut agrumesh me efekte të shumta terapeutike. Konsumuar në kombinim me sodë buke është një ilaç i shkëlqyeshëm natyror për shëndetin ton. Limoni është një agrum me një mi virtyte. Pjerja ujtë dhe limonit që të mëngjes mund të ndimoj në zgjidhjen e këtyre një mbëdhjet së mundjeve. Efektet e ti terapeutike janë për shkak të përbërjes së ti u shqyese dhe duke të sato janë përmirësuar në kombinim me birë karbonat në triumi. Zbuloni pëse së bashku këto janë të dyja të mira për shëndetin. Uj me limon dhe sot buke. Nëse nuk po ndiheni mirë, pini një gotë ujë me limon dhe sot buke. Përgatiteni këtë pije në një minut, por do ta mbani mend për të rjetën. Pastroni organizmin. Nëse trupi juaj ka shumë acid, kjo pije është e shkëlqyeshme për alkalizimin e trupit tuaj dhe rifitimin e mirëqenies Përzirja përfajsuar nga këta tre përbërës ndimon në pastrimin e trupit dhe eliminimin e toksinave të tepërta. Flavonoide që përmbajnë në limon i api një fulqit të shkullqyëshme antioksidante. Këto molekula lejon që mëlqia të neutralizoj dhe të doboj të gjitha toksinat nga trupi. Soda e bukës gjithashtu bërshtet këtë proces duke marë pjesë në regullimin e aciditetit të gjakut në mëlqi, duke lejuar që ajo të funksionoj në mënyrë optimale. Letëson shqetëstimin e tretjes, situata klasike në të cilët e marim këtë pje, është kur kemi probleme me tretjen. Limoni dhe soda e bukës zvogëlon sasina acideve që fruin stomakun dhe që gjithashtu mund të depërtojnë e zofak duke ndimuar në zidhje në shqetësimeve, që lidhen me përzjerjen dhe problemet e tjera të stomakut, si që janë fryurja dhe akumulimi i gazit. Parandalon djegjet e stomakut, këllëng i limonit kombinohet me birë karbonat në atriumi, atësi citrik që përmbajt në lëngun e limonit, reagon me sodën e bukës dhe bëhet një tamponi dizanyuar për të ruajtur e kulibri në pehashit dhe stabilizon stomakun dhe neutralizojnë acidin e stomakut dhe për këtë arsye, dimon në parën dalimin e djekjes së stomakut dhe urthit. Regulon nivelin e kolesterolit Limonoidet zvogëlloj nivelin e kolesterolit në gjak. Vitamina C e pranishme në limon e kthejnë kolesterolin në acid biljare, i cili, si pas një studimi të kryer, është efektiv në parandalimin e mbi peshës. Përveç kësaj, kjo përzirje uj, limonit e sot buke, do të zvogëlon të rezicet kardiovaskulare, duke ullu nivelin e kolesterolit. Receta se si të përgatisni këtë pije. Për të përfituar nga të gjitha, përfitimet shëndetsore, ju do t'ju duhen vetëm këta dy përbërës. Mba një shënim Një e dyta limon organik, një lukë qaj sot buke dhe 250 ml uj mineral. Shtoni në filim lëngën e limonit organik të shtrydhur dhe lukën e qajt me sot buke në uj mineral për zjeni dhe më pas konsumojni. Mosaronit të ndishtni të gjitha udhëzimet për të përfituar sa më shumë prej kësaj pje dhe të mos dëmtoni shëndetin tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë qëto dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e pat video ton. tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.